Organizata humanitare kulturore me Hramet, edhe këtë vit ka vazhduar aksionet tradicionale të shpërndarjes së kurbanave me rastin e festës së Kurban Bajramit në tërë territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Merhamet së bashku me gjysmëhënën e kuqit Këzëllaj, nga Turqia do të ndajnë mbi 3000 pako me mish kurbani për familjet në nevojë, dhe me organizata të tjera ih nga Turqia, VEFA Gjermania dhe Fondacioni Rinis Islame nga Zvicra. Organizatorët thonë se synojnë që me këtë aksion humanitar të ndihmojnë rreth 5000 familje në të gjithë vendin. Ne si shoqata, si organizata kulturore humanitare, bashkëpunim me bashkëpunëtorët tonë, sot fillojmë me thirrjen e 100 kurbanave të mëdhej, të cilët janë donacion nga Këzëllaj. Me këtë donacion, do më thonë, e kemi parapavëm të përfshim të 3000 familje. Për gjithashtu, do të vazhdojmë edhe me aksionin e kurbanave, ku kemi edhe 50 kurban tjerë, 50 kurban të mëdhej tjerë, të cilët janë donacion nga IH nga Turqia, VEFA nga Gjermania dhe Fondacioni i Rinis Islame nga Zvicra. Do të thonë gjithsej në përterë dhe Maqedonin planifikojmë të të përfshim 5000 familje me aksionin e kurbanave. Merhamet për vite me radhë me rastin e festës së Kurban Bajramit, bën aksione humanitare, me çrast shumë familje me mundësi të pakta ekonomike ndihmohen nga kjo organizatë. Drejtuesit e shoqatës premtojnë se edhe në festat e ardhshme do të vazhdojnë traditën disa vjeçare.